Jemi te Partizani me te Vllaznia me Partizanin. Po. Penaltia e fituar nga ana e Vllaznis, që mendoja se sakt. Nuk kanë pasur nevojë as për varin. Sepse këtu shikohet goditja e Masangës. Urdhro? Pa kujdesje e Masangës. Pastaj kishte ndonjë mendim tjetër. Jo. Jo, jo, pak gabimi shumë infantil mund vasi e bëri atë. Po, po, e pabesueshme. Ë? E pabesueshme. Gaf. Gaf. Çuditshme, gaf tamam. Gaf se top, do më thënë aji lojtari është para lojtarit Sulbus, me gjithë top. Dhe të vish nga mbrapa. Po mos doshta nuk është duke... Që s'ke asë mundësi, po si mund të aji gjithë topin atje? Ku do të afusë shka më për të gjithë? Jo, mos i futit shua i si pa mundi. Jo, jo, ty e ka. Madja i e ka edhe e ka dëmtuar edhe... E si më rastit tjene. S'kishte koment këtu për këtë lloj penaltie. Jo, kjo është evidente apo ecim tjetra? Është kalojmë te Tirana me Laçin, është penaltia e shkaktuar për ekipin e Laçit, që edhe kjo mendoj është sakt, vetëm se është një lloj penaltie që nuk e shikojmë në futboll, shikohet vetëm në sportin e ma kujto pak atë sportin gzim që hidhen me kokë, sepse ky shkakton penalti me kokë, domethënë rugby. Rugby, rugby, po është tipike, shikoj që është pak e çuditshme. Po si ta karton sa mora vesh. Po karton pse është ndryrë? Tamam karton, është me qëllim. Është ndryrë në qëllim. Është me qëllim valla, është karton pra. Se edhe Partizani me çfarë seke? Te Partizani s'ka gjenë një situatë që handroi trupe trupe të Satit, marrën i dha një ence në kufit zonës. Po mua nuk isha fall ai çka. Ai nuk e di. E ke një atë rast? Trupe trup, sup, tash jo jemi trupe trup. Ja zonë tani më shikon tani rastet e tani. Jo, mirë, ai më kemi. Kjo është penalti dhe kaq, nuk ka nevojë për karton këtu. Po si s'ka nevojë për karton ai? Ecim, e shohim gjithë gjithë më violet. Ta shpjegoj pastaj në pushim. Vazhdon të thënë se ka. Po s'ka nevojë mos. Ju bëmë qëllim, o jemi. Ju jepni një shpjegim se. Po jemi, na bëmë qëllim jemi. Kur merr nuk merr dy ndoshkime kapitan. Pra nuk shikoj më në. Nuk është. Po të kush më thon ti vetë. Atëherë që të ta shpjegoj që ta dish mos më pyesë tjetër. O një ro tjetra. Karton të verdh jepet vetëm nëse është ndryrja e ashpër, ë? Kurse ky është një faull krejt normal. Kur është faull me qëllim. Ç'a jep? Nuk e pëlqen asgjë pas seje. Pas jam vetëm penalti. Mirë, do ta marrim më për herë tjetër. Po ç'a qëllim, ç'a qëllim? Po ju me qëllim pra ne pengu. Po pra. Ai më don verdhën pra. Penalti kaq. Dakor. Po të jetë jashtë zone, jo është është faull për karton, po të jetë mes fushës. Jo. S'është, kështu që njëjta gjë është, njëjta logjik. Vazdojmë te rasti tjetër. Me merit lutem nëse kemi ndim ndryshe se realisht kam qef kur ti replikon me atë, kam ndjekur diku në replikat e tua me Jeminin, ke qenë konstruktiv. Shumë vështirë. O Manush, e di pse ndodh kjo çfarë me Jeminin? Se më beson se. Te Juve, di si trokonte ne çon në Itali? Ça bënda me këka, kam me Milan jam që vjen? Po. Milani dënoçi 3 lojtar me karton të verdh, që mos thoshë kundra Juves. Po. Pra me Tiranën bën vetë një tajgjë. Te Partizani marrin kartona. Këto janë verdhë. Te Partizani marrin kartona në Evropë. Si bëjë u një mjet atë. Çopsi pra. Po vërzë Tiranë. Po këtu i mësoj. Po po, këtu i mësoj. Është një lidhje dur. Më pëlqen që e ka si. Vazhdojmë. Ti më soi lidhjet e zanë. Vazhdojmë. Po nuk është një faull në lidhje me ndërtimin e kartonit sepse sipari një herë nuk kemi të bëjmë me një situatë një kundër një duke shkuar drejt portierit ose portës. Edhe e dyta nuk është ndonjë ndryrje brutale. Vetëm fakti është që ai ka bllokuar kraun lojtarit për të ecur. Kjo është një ndryshim të amatorit. Ti jap një shembull Tani, se Tani që ta kupton, shëndet fjalë vërtet. Që të jap një shembull më praktik ta kupton. Në qoftë se shkaktohet nga kornja një penallti me dorë, kërcen mbrojtësi me dorë, të zuri futbolli bie. Penallti jo kartoni i verdh. Futbolli bie. E kuptove? Që është komplet me qëllim. Zuri bari. Kaq. Zuri bari. E zuri tifozët. Subjektive. Gjoka 23. Po. Penallti me dorë. Po jo drejt portës, është vetëm penalti, jo kartoni verdh. Gjithsesi sa kuptova. Ah, tani fal pak. Stop. Pyetje me spec për Jeminin. Pyetje me spec për Jeminin. Kjo pyetje ka ardhur nga komisioni i etikës, oficerët e mi, grupi teknik thon. Pyetje Jeminin. Në çfarë pozicioni janë duart në qendrim? Në çfarë pozicioni janë duart, do të thënë pozicion natyral? Kur ecet dhe ku janë duart, cili është pozicioni natyral i duarve? Kur vrapon një lojtar. Çon këmbë dhe ilustron. Ti jap atë. Atëherë ja të jap që këtu se. Hajde mos u trisë ti. Tani të jap, okay, të jap. Hajde pra këtu për vërtetë. Mund të jap pozicionin e duarve në lojë. Cili është natyrali kur vrapon? Në lojë kur vrapon, po në lojë në lojë. Vrapon janë gjysmë afër trupit. Afër trupit këtu 90 gradë bryla të. Po. Siç vrapohet. Në rregull. Por. Po pse thoni ju këtu? Nuk janë duart pozicionin e duar kur është duke vrapuar. Edhe një herë. Ai s'ka dot i lidhur mbrojtësi del këtu i gjori nga halli se ka frikë nga duart e juaj. Atëre, ka një ndryshim në futboll sepse. Është ndryshim saktë oficerëve.
më fal, ka një ndryshim në futboll sepse duart në mur mbrojtës për shembull, nuk lejohen të jenë këtu, duhet të rrinë këtu. Po. Se dhe këtu ta kesh dorën në penalti. Ai është në rregull. Domethën ndryshojnë pozicionet e duarve sipas pozicionit të lojtarëve. Nëse lojtari është duke kërcyer në ajër, duart nuk mund të jenë poshtë, do jenë. Po ajër, ne kemi duar shumë herë që thua nuk janë duart në pozicion natyral. Ai është në aksion duke vrapuar dhe ka duart tu. Është natyrale për atë që vrapon këtu? Po, është natyrale, por aty futet pastaj elementi distancë nga topi, sepse ai ka mundësi ta heqë dorën. Nëse distanca është e shkurtër, ai s'ka mundësi ta shmang. Jan shumë elementë që duhet ti na japësh me ilustrime që ti. Atëherë vazhdojmë. Pyetja është se shohim gjithas si rast. Okej, se kemi një rast me dorë pastaj që do ta shikoj. Kjo është penaltia e fituar e Erzenit që është dhënë me VAR faktikisht dhe ka vepruar mirë VAR-i që e ka dhënë penalti. Duke qenë një arbitër i ri dhe ndoshta nuk e edhe nuk e ka menduar që është penalti, e ka parë dhe pastaj vet, po është penalti. Dua të theksoj diçka Manush që e kemi thënë që edhe pse ikën topi nga lojtari sulmues ose gjuan drejt portës ose nuk mund të shkosh qoftë edhe në rëshqitje sipër ti bësh faull, sepse është pa e njëjta gjë. Dhe kjo ndodh këtu, që ai për inerci shkon edhe edhe pse e godet top. Po pra, edhe pse se ka topin. Jo, edhe pse e godet. Po pra, e godet, por edhe mos ta ket fare aty. Kështu që është penallti sa, kjo është kartoni verdh. Se kjo është lojë rrezikshme tani. Po, qartë. Që ta kuptosh, penallti dhe kartoni verdh. Ky është rasti. Ky është rasti. Vazhdo me rastet e tjera. Rasti tjetër është golja e Erzenit. Arimi çike kjo se ka interes. Kam shumë dyshime të forta për këtë sepse e kam parë edhe me vinë e varit. Dhe më duket se dyshimi më thuaj këtë është apo s'është. Jo, po. Edhe me vinë e varit më duket në vit të drejtë, më duket gol i rregull. Tu fakt është përdor vetëm kjo pamje dhe kjo këtë befasim. Jo, kjo pamje i nxorën vijat faktikisht, i nxorën, po jo i nxorën dhe vijat, më gjen dhe ishin në një vijë. Po mund të jetë spatulla më përpara. Po jo, më ishin drejt, ai kishin marrë referencë, kishin marrë këmbën e Gjurin. Të gjurin. Gjurin e kemi atë varin atë perfekt që është ajo automatiku që kanë ata. Po del më po vijat këtu. Për shembull, nëse ne shikojmë se nuk është aq i sofistikuar sa në Champions League që ta nxjerr me milimetra. Dhe aty pastaj ti heq çdo iluzion. Po Champions League ka 48 kamera, Lens Champion. Po, tu e nxjerr me një pozicion. Janë 6. Me dy vija, një vi të oll të kuqe, një vi blu dhe hajde ti jepi drejtim. Po nuk ka ishte në vi drejtë. Nuk ka qartësi edhe e di çfarë problemi. Një perimetër i drejtë. E lan problemi o çfarë? Problemi për ta ndar atë, për ta ndar, është sepse ne me ato pamje që janë, do të thonë, ti nuk shikon në momentin e shkëputjes topit për atë që e pasën, sepse aty bëhet diferencë shumë e madhe.